Nëntëdiçi, nënder të zemrës së Krishtit. Dashuria e Jezu Krishtit për ne. Dita e gjashtë, e hën, drita e botës. Nga Ungjili I Shenjt sipas Gjonit. Atëherë Jezusi u tha përsëri: Unë jam drita e botës. Kush vjen pas meje, nuk do të ecë në errësirë, por do ta ketë dritën e jetës. Ju jeni kripa e tokës. Po që se kripa prishet, me çka mund kripet? Së vlenë me për asgjë, përveç se të hidhet jashtë e të shkelin njerëzit. Ju jeni drita e botës. Nuk mund të fshihet qyteti ngritur në majet malit. Reflektimi. Të mbledhur në bashkësi dhe të dhuruar me dhuntitë veçanta të krishterët kudo në botë, ishin shenjë dukshme e pranisë së Krishtit të ringjallur. Ne jemi trupi I Krishtit në të cilin ai është I pranishëm, edhe ne duhet të jemi e njëjta gjë si ai, drita e botës. You
Lutja. O Zot, jetoj në një botë në të cilën ekziston mjaft errësirë dhe mungesë marrëveshjeje. Çdo njëri prej nesh ka pjesë në këtë errësirë. Më mbush Jezu me dritën tënde dhe më mëso se si të ndriçoj në errësirën që më rrethon. Zemra është ugurueshme e Jezu Krishtit, ki mëshirë për mua. Lutja e nënditëshit. O Zot Jezu, nevojat e njerëzve ta kanë hapur zemrën ndaj çdo njerit prej nesh. Ti kujdesesh për çdo njerin prej nesh kur jemi të humbur, ndjen bashkë me ne në vetmin ton dhe në angushlon në dhimbjen ton. Je shumë afër nesh kur jemi shumë të pafuqishëm. Ti na do më shumë se që ne e duam vetveten. Fal më shumë se që ne mund t'ja falim vetvetes dhe na thret që ta shpallim dashurinë tënde si dimë më së miri. O Zot Jezu, zemra jote është e prekur dhe plot dëmshuri kur vuajm, kur kemi nevojë për ndihmën tënde dhe kur lutemi për njëri tjetrin. Të lutem, dëgjoje lutjen time gjatë këtij nëntëditshi dhe më jep atë që po të kërkoj. Këtu në heshtje, thuaje njetin, qëllimin tënd. Nëse ajo që po lutem nuk është e mirë për mua dhe për të tjerët, më jep atë që ti mendon se është më së miri dhe që të mund ta përhapim mbretërinë tënde të dashurisë në botën tonë. Amen.